Përshëndetje, miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale, më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani, do të marrim disa mesazhe të ëngjëjve. Çfarë thonë mesazhet e ëngjëjve për ditën e sotme? Fal tot gabimet e tua. Fal dhe të tjerët që të kanë lënduar, sepse falja është hyjnore. Dhe je në qetësi me veten tënde, je në paqe me veten, duke falur. Se i pronta, je gati, thot, je gati për të vepruar, je gati gjithmonë që të jesh në veprim, të kalorosh, të veprosh, sepse në muajt e ardhshëm ti thot do të kesh ndryshime, duke u informuar mirë për gjërat që ti do të realizosh në jetën tënde, ti thot do të japësh drejtim intuitës tënde. Pra çfarë të thot zëri jot i brendshëm, që gjërat do të shkojnë mirë, duke dëgjuar atë botën tënde, fëmijën tënd të brendshëm. Dhe nuk duhet të shqetësohesh thot shumë. Pra mos i merr gjërat me shumë shqetësim, por merri me qetësi. Mendo pozitivisht, mos mendo gjëra negative. Medito për të gjetur përgjigjen. Pra duhet të meditosh brenda vetes tënde, në paqe, në qetësi, që të gjesh atë përgjigje që ti kërkon. Sepse nëse beson vërtet thot tek vetja jote, tek bota jote e brendshme, dipendet atë varet nga ty thot çdo gjë, atëherë çdo gjë do të ketë një ndryshim pozitiv në jetën tënde. Këto ishin disa mesazhe të ëngjëjve për ditën e sotme. Shumë faleminderit miqtë e mi. Ju falenderoj fort nga zemra. Dhe mos harroni të më bëni subscribe dhe një like, një zemër, thank you, poshtë videos, për të më suportuar që të bëj video sa më të bukura, të mbushura me energji pozitive.